Unë e shoh pikën me një vend tjetër. Ky a din ku e ka problemin. Unë nuk jam Alba që flas me fjalë që kam bërë për atë. Duhet ta po. shoh e vetë ky. Këtina që ajo, mos më kupta pet keq, luna, se ti di se ta du të mirë. Po. Na mujna mu myte krejt, po e di. Qatë javë, po na ka po neve bashkë, 2 javë këtina, ky s'ka flajt 2 javë. Ama, ka dhe diçka të vërtet, Ludo, e ke vërejt që kur ka ardhë Limi dhe që mi ka thënë opinionet e veta në lidhje me ty, unë jam largu nga ty? Po, s'guxoj, as më, a ti s'guxoj më të vetë, Jo se kena pas diçka, Ja, po shihet se je karakter. Ama nuk dua të keq kuptohem, se unë nuk e kam ditë që jam keq kuptuar. Unë e shoh këtu një pjesë, unë e kam qef juve më një mu për mu bë jo bashkë. Betona në qikë se du mas shumë ti. Se je njeri mirë, se më ki lu në kry. E, kë e ka kuptu këtë sukrone. Me, kë ka hap, ka thonë, pret më, këtë më njojnë si playboy, këtë. Por, qa jo femën? Se më ka desht mas shumë ti, më ka dhonë fund ditës mas shumë ti. E do të kthejnë atë që ajo. Unë për zotin, që kur ditën e parë që ka ardhë këtu mbrënda, nuk e di a e ka vlerësu ai, mungesë të ati që natën e parë nisa me gjithë banorë, shifni se Limi është kështu, është ashtu, është kështu, është ashtu, në jetën për jashtë, a e din, njeriu që është, që banorët tak të fokusohen direkt te Limi që ditën e nesërme dhe bën. Ama unë s'ja përmend do të këtë se do ma marrë si kur e kam bërë për t'ja përmend. Po. A mund është më a mund është më ngu mu diçka? Në tarmën të regoja me vepra se e dënë. Mos ki nevojë me përmend. Me vepra, vetëm se s'dua bëhet si formë presioni. Po. Lutna, por zotë, mos ja përmend më dolqen. S'ja përmend fare. A diçka thuj, thuj, e këti, thuj, na konë zingë, ki bo gabime, dhe në ashtë ka baj gabime, të betona, thuj, kam dasht thuj mu hek për te, po në zemër, s'jam të mujtë edhe duhet, dhe thuj, këtë qëta pe dënë. Po. Se, qa jo me mu, me ty, 2 javë i ka dhënë. Pa vërësisht se. Po kjo besë tani e ka parë, se di, a mendon ti që ai e ka vërejt tani pjesën që unë realisht kam nisë largojmë nga ty, jo se realisht kena pas diçka, Jo. po që jam keq kuptu dhe me të drejtë është opinioni ati i tillë, e din? Edhe u frigu, se të hup ty, pi frigës kë ka reagu, se këtë do. A thu për frigës ka reagu? Por logjike për Alba. Pa tërë në rast se ai, shi një pyetje, në rast se ai e pas ka pas këto hallë, se kur erdhi, pse, okej. Çka ku erdhi? Në rast se Limi e ka pas atë hall. Përse atëherë kur erdhi, si pas logjika jo si mashkull, u afru me Dolqen? Gom, simple. Hakmarja, i nati, vujtja, ka thonë tash i kallzone se kush o babo. Edhe ja, edhe fund ditës na është edhe pa gol vetë vetës. Gom. Tani, po. Po. Po, kum ka pyt ki mu, qëto, ajo nuk harrohet kur, qëto. Që të ka pyt? Gom, tha, kallzo drejt. Unë i thash, Lim, hajde shto. Ti me ndo, thash, më pas shkym dritat, unë më pas shkym, thash, kamerat kisha bo, thash, më Albën, ose Alba mu diçka, tha, po, thash, që shka po tham. Njenë se du mas shumë të janë qikat e mija. Ku ja ka bo be, tha, që dorën. Po, ta ka dhënë dorën edhe është dakord. E ka kuptu këtë pjesë. U qetësu, u qetësu. Ka thonë, Ludo, se respektoj shumë, e vlerësoj shumë, thot, ma dha drejtën se pas na mendu, qëre, mendimet gjithmonë të gabim. Ja, do të bëj një pyetje tjetër. Tani, une jena këtu në Big Brother. Unë nuk kam se si t'ja dëshmoj ati pa le qarë vepra shumë për atë. Se tu nuk jena realisht jeta për jashta, e kupton? Po mund është sukur për jashta. Sukur për jashta. Po ja, unë shembull, kur është i mërzitëm, shkoj e pyes kujdesem. Mbrëm në ora 3-4 natës e kam rregullu rrobat, pa me i thënë këti. Që rikthimi... Se nuk i bëj gjërat për... E rikthimin i dashurisë të vërtet. Nuk man, s'mundet me ndodhë, bam, bam, bam. Po. Se tash ti më falë se po tham, jo dytë, jo dytë du të m'ja nis pi zeros. E kalum, ja mo nuk intereson as ty as tina. Këtë desha t'ja them, për zotin desha t'ja them me këtë gjë, po mirë që ma kujtove se kisha mbrëm Po, a mo t'luta. Dua t'i them që... T'luta, ma e besën se s'ja përmen më dolqen. Ore, unë nuk jam budalle till t'i përmend femrat e tjera. Okej. Unë e shoh këtu vetën, se je njeri, apet fundit se Zoti ose universi ban do sene, por mas mrau të mendot që kjo që ka ndodhë. Edhe e vlerësoj shumë, edhe kam e të nimu shumë, po jo mu bashku bashkë. Po ka njëherë ngoqit Ludon se Grezi, se Ludo i din do sene, ma thellë se mashkulli që që funksionon, mashkulli. Ka dhe diçka, kur mi thot disa fjalë të egra me arrogancë, për zotin e di si bie si pikë këtu, se si kur bllokohem, s'kam si t'ja kthej se të tjerëve ju a kthej bam, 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 po. ati nuk ja kthej dot. Edhe kur më sillet ai mu me arrogancë, unë nis si për prek, e me din? Ti bashkëpunon me ta, mos e lejo mo labin mu të afru të kalumen, të labi më ta marrë një ki pas pëlqen thu labi. E kam folë me Limin këtë pjesë, të lutna mos e përzimë. Edhe, po kryet. U kry si muhabet, pa. U kry me kryet. Do më thonë, ky pi zero sot, E kalume, kë ka pasur në ty të respektoj si një, kë nuk është, edhe e shef, se në sy i shef, se unë e kështu, qysh, qysh, a jam të këshyra, të shiki, se qysh, kë e din, edhe unë nuk jam, se Që s'ka realisht asnjë gjë. As se kam provoku kur, as më thonë, aj Alba, në arsye se na kena pas një debat një javë, por tash e vërteta del, Del në shesh gjithmonë. Në shesh. Tani, e di çfarë desha t'i them unë këtij? Lifto. Po harrova t'ja them. Desha t'i them kështu, unë po them verzion tjetër, ti po thu verzion tjetër. Edhe i tha, doja t'i them, unë jam e gatshme që nga dita sot ne me nis faqet bardh. Qashtu. Se Alba nuk ka frikë për atë që ekziston reale, se Alba e di që çdo gjë shkon në vendin e vet, nëse më respekton, më respekton pak.